Shkojmë tani me Bekim Kabashi në Prishtinë për të folur pak për 100 ditët e qeverisë së Albin Kurtit. Mirëmëngjes Bekim. Mirëmëngjes. Pas ke ndejmë pak vonë, brëm, se të dalosh. Po, kjo. Keni pas goxha, mbrëmje intensive, dje me debate, kundër debate, polemika, e kështu me radhë. Më than që ishe grindur në televizor me te klan Kosova, mos gaboj. Pa, i tani, këto kohë të tensionit politike dhe grindje të tonë, e në botë zakonshme, përste që nuk është ndër një zhele. Me gjitha të, sot është dita 101. Dhe Albin Kurti ka thënë që është qeveritar që për 100 ditë nuk ka bërë ndonjë dëm, do të thotë pak dhe nuk ka vjedhur. Kjo është e vërtetë. Po po të vidhte për 100 ditë do kishte thyer dhe rekordin e Ben Johnsonit në 100 metër i dobuar. Sa më besoj që ka ndodhur ai qeveri e që mbrenda 100 ditëve të njihet fort për vjedhje, kështu që nuk është ndonjë arritje shumë e madhe Kurti. Megjithatë, janë 100 ditë shumë signifikative sepse janë thyer disa rekorde Guinness. Mbi gjitha është prishur një koalicion dhe vazhdohet të qeveriset me pak a shumë e tjetët njerës. Ashtë të vërtet, ashtë më tepër, kur vendi ishte në një kriz tjetër, si shë ndodhët e gjithë bota, pra ishë në ko pandemie, ndërsa Kosova bëri veprime politike që pothoj se në pak vend ose fare, unë nuk di që ka ndodhë një vend tjetër, dy bije qeveria në këtë ko. Kemi po në vendet ndryshme, si në Portugali, kur pozit-opozit janë bërë bashkë, po të shumë vene tjera për ta luftu pandemin, ndërsa Kosova i kosisht përjetoj dy kriza. Duke që kjo kriza politike nga bërë që ta kalojmë pak, ose mos ta harojmë izolimin që në shkaktoj pandemija, kështu që në një aspekt ishte e mirë. Unë mendoj që edhe në anën tjetër, më mirë që ndodhi në këtë kohë pandemije, për faktin se me këtë krizë do të përbalëshim nëse jo tani pas pandemisht, që t'i krymë të dyja njëkosisht, pasi për fatë virusi COVID nuk la shumë pasojat, e ne pak të ndëri tani kemi pak raste, rasur me vendet tjera, pak raste të vdekjeve, po jo gjithashtu pak raste të infekcionit. Bekim, unë do të bëj një pyetje të thatë. A është qeverisur Kosova këto 100 ditë si pas teje? Kosova është qeverisur, ka pasur vendime qeverisë Kurti, si çdo qeveri e re kur vije, është që ndërmerë veprimet të vrullshme, të premtuara gjatë kushatës elektorale, ose gjatë ati angazhimit për të ardhur në pushtet, qeveria Kurti, ajo që a bërë më shumë kishte shkarkime dhe ngarkime të njerëzve të ri në bordet të ndërmarje publike, ndërsa për pjesët tjera mund quhet qeveri e dështuar, pasi pati probleme, sidomos me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku dihet se ishin dhe vazhdojnë të jenë një prej suportuesi kryesor, jo vetëm i zhvillimit, po dhe i themelimit dhe i ndërtimit shtetit, duket se këtu ngeci zoti Kurti me qeverinë e tij dhe qeveria nuk mundi të vazhdoj tutje, pra, si që theksuat edhe ju më herët, shkaktoj një rekord në jetëgjatsinë e saj, pra, mbrenda 50 ditësh, qeveria u shkarkua, përsa tani i vazhdojnë tjetë qeverin e detyrë, do të të kjoj 50 ditë që tjetër është qeverin e detyrë, apo qeveri e shkarkuar. Nuk mund të themi se kishtë ndonjë arritur të madhe, pasi pjesa tjetër, 50 ditë që tjetër ishte marrja e menaxhimit krizës pandemisë, gjë e cila me cilën po përballen gjitha qeveritë e botës, që edhe këtu kishte, nuk është u menaxhua si duhet, shkaku i problemeve dhe politike, patëm dyherë konstatime nga ana e gjykatës kushtetuese se me vendimet për kufizimin e lirisë lëvizjes dhe tjera bërë shkelje kushtetuese ose ishin veprime antikushtetuese. Pastaj pati edhe incidente siç ishte ai në qendrën e karantinës, që është improvizim, pra qendra studentëve u improvizuar në karantinë, pati një rast dhe një të kthyerin nga Gjermania që ishte një djalë i ri student i masterit atje. Bëri vetvrasje, që përgjegjës logaritet tjetër dhe qeveria shkaku i mos reagimit me kohë në raport me gjendjen e tij depresive. Respektimi i masave të lirisë dhe vizjes nuk është se ishte aq i madh, pastaj kishte selektime si të karantina ashtu edhe kjo që ndodhi për cilën ju tha që kishim një zënkun me Ronin dje në klan, pra policia lejoi
një protest duke mos ndërhyrë ku morën pjesë 400 persona, ndërsa qytetarë tjerë që dalin në punë për të siguruar mbijetesën e tyre pengohen siç ishte rasti me Bujqit ku tani jemi kohë. Do thot, në sezonin e tyre dhe nuk lejohen të punojnë, që ndoshta kjo është me drejt shkaku i mos përhapjes së infeksionit, por nuk po veprohet njëjtë edhe në raste tjera, siç është ajo i provave për proteste të cilat përgatitet që nëse votohet qeveria e re, i koalicionit LDK me parti tjera të protestohet dhe të kërkohet që të shkohet në zgjedhje. Marë, u bëm ka që raportojmë, nuk e di, unë kam kalu 25 vjetë në këtë zanat, tani nuk e kam iden, se sa kam tamam, por stërvitje për protest nuk isha pandu njëherë, dhe kjo ishte një nga gjërat më absurde që mund të shkojmë mendes njerëzit. Por gjithsesi në Shqiptari ushtrimi i forcës është metodologji, domethënë po ti jesh i sjellshëm ta marrin për pikë dobët, edhe Albin Kurti këtë e ka kuptuar. Njëherë kam një pyetje tjetër, e cila mund të jetë provokative. Pavarësisht asaj që ju e quani konflikt Albin Kurtit me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ne dim tani të dy si gazetarë që me shumë gjasë Rusia do gjejë një vend në tryezën e bisedimeve dhe me shumë gjasë janë Shtetet Bashkuara të Amerikës që do ta lejojnë këtë gjë. Atëherë në këtë rast Albin Kurti ka drejtë. Duhet të qëndronte përballë. Përfshirja e Rusisë ne kemi pa dhe të Kosova nuk e ka të re përvojën e negociatave me fushit e mëdha në këtë rast duke përfshirë edhe Rusinë. Rusia ka marrë pjesë në disa raste kur Kosova është përfshi në negociata me Serbinë dhe lidhur me Serbinë si që kemi pas rastin që nga NATO 9 dhe deri të shpallja e pavarësisë. Tani Kosovën e njëjtë gjysma e shteteve të botës për afërsisht ashtu dhe kjo gjysma tjetër nuk e një shkaku i problemeve që paraqet aleancat që kanë të bëjnë me Rusinë dhe në pjesë tjera. Përfshirja e Rusisë dhe një i kompromis, do thot, mes Kosovës dhe Serbisë, ose një marveshje mes Kosovës dhe Serbisë e pranuar edhe nga Rusia, o edhe nga Kina dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, që këtë rast të supozojmë se janë aleati ynë, do të ishte sukses për Kosovën për faktin se do të konsolidon të ose do të i vendos të kapak shtetit Kosovës me antarësim në kombet e bashkume. Ne edhim se vetoja e Rusis këtë rast e pengon që Kosova të marë atë status për cilën e pretendon që tjeti barabart me gjitha shtetet e botës. Shtu që përfshirja e Rusis mendoj se nëse bëhet në koordinim e Shtetit Bashkume të Amerikës dhe kjo nxjerr në fund nuk kanë nxjerrur më herët, do të bënte që Kosova përfundimisht ta hiqte një barë cila ka vazhduar ta pengojë në zhvillimin e saj, edhe sot si një shtet i vogël, kanë që të mirë me zhvillimin e brendshëm, vazhdimisht jemi duke u marrë me raporte me çështje ndërkombëtare që na kanë lënë të të mbrapa duke përfshi edhe liberalizimin e vizave, qytetarë të Kosovës janë vetmit në rajon që s'mund të lëvizin ndryshëm në shtetet e bashkimit e Europian, pas taj pengesat që bëhan në shumë organizata ndërkomtare duke përfshi ekonomiket, sigurisë dhe të ndryshme, e kjo është pasoj e mos pranimit të Kosovës fillimisht nga 5 shtetet antarët bashkimit e Europian, pas taj edhe nga mos njohja e nga organizata e Kombit Bashkuar dhe rrjedhimisht nga gjysma shteteve të botës. Kështu që ndoshta përfshirja e Rusisë, por edhe pajtimi i saj që Kosova të pranohet si shtet i barabartë në Kombit Bashkuar është e paevitueshme. Atëherë, unë nuk do isha kaq i qetë sa ty për përfshirjen e Rusisë. Me thënë drejtën ndaj mendim të kundërt për këtë. Domethënë, mua unë më të japi rast në vitin fill mbas lufte të kujtoj se sa kohë u desh që rusët iknin nga aeroporti i Prishtinës. Më mban mend se 1001 arsye që nxirrnin vetëm zvarrisnin këmbën atje. Unë e shoh si faliment të gjithë klasës politike shqiptare, nuk flas vetëm për Kosovën, flas veçanërisht për Tiranën zyrtare që e kanë toleruar këtë gjë të merren me gjëra anësore për ta çuar deri këtu këtë punë. Pa dyshim që shoh me shumë skepticizëm administratën Trump dhe ambasadorin Grenell, nuk mendoj që janë me qëllime të mira ndaj çështjes shqiptare. Por kjo është koncept. Po,
do të thotë kjo nuk më bën marksist-leninist, sepse nuk kanë vështrim që ose di dyshim që secili mund ta ketë, po ka shumë enigma mbrapa që ato paga shumë mund t'i kemi vetëm supozime, po nuk i kemi të vërtetuara me kalimin e kohës do të mund t'i shohim. Është vërtet që Kosova sa më shumë që kalon koha se konsolidimi i Serbisë në raport me marrëdhënien ndërkombëtare është më i fortë dhe për Kosovën paraqet pengesë drejt qëllimit saj, do të thotë final, që është konsolidimi i shtetit ose pranimi i shtetit një shtet i barabartë me gjitha shtetet e botës. Kështu që edhe ajo që thoni ju që ndron se Kosova do duhet të ishte vigjilente dhe të mos hezitonte të përfshihen ato procese ku janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me çka ka dëshmuar të kalojmën se nuk i ka rënë keq Kosovës, por kundrazi ka rënë mirë. Përfshirja e Rusisë dihet se nuk është në anën tonë, por megjithatë me shpresën se ajo ndoshta si nevojë Serbisë dhe Serbia është e bllokuar nga mos përfundimi i raporteve me Kosovën, Bashkimi Evropian nuk i jep dritë gjelbërt për të avancuar tutje drejt integrimit pa e rregullu raportin me Kosovën, dhe këtu është shpresa që ndoshta duke u pajtu Serbia që të bëhet gjendet një zgjidhje, rrjedhimisht do të pajtohej edhe Rusia që është partneri i Serbisë në këtë mes. Begin, falenderoj shumë. Ti e ke dëgjuar ndonjëherë kompleksin Newborn? Nuk flas për veprën e artit, ëh, flas për grupin. E kuptoj, po. Sepse tashmë dua të jap një këngë të tyre. Prandaj po të përcjell me muzikë, domethënë. Nuk besoj se djen klan Kosova të kanë përcjell me dajre, po më tha për përcjell. Jo, saktë po. Mirë. E kalofsh mirë, sepse unë tani puna parë që do bëj do futem në YouTube, do shoh çka ka ndodhur djen klan Kosova, se jam shumë kurioz. Të përshëndes i dashur. Përshëndes edhe juve, miru pafsh. Dhe me kompleksin Newborn, unë po e mbyll këtu programin, i lë takim nesër. Ju përshëndes, gjithë mirat, tung.